mbështetja buxhetore për investimet kapitale për vitin 2024 përmbush 80% të nevojave që ne kemi parashikuar për sa i përket kostove operacionale ose dhe investimeve. Sigurisht, jemi të vetëdijshëm, pasi buxheti vitit 2024 është një buxhet social, do të thonim. Në muajin prill ne do të kemi rritjen më të lartë të pagave për një sër profesionesh, pra siç janë mësuesit, siç janë policët, infermierët, një pjesë e mirë e administratës. Kështu që me mirëkuptim të plot, ne kemi dizenjuar një buxhet që nuk do të lë asnjë punë pa bërë, por kemi qenë të kursyer dhe jemi munduar që të mirë kuptojmë të gjithë politikën e çdo sektori, pra siç është çështja që ne duhet fokusohemi tek arsimi sot, siç janë çështjet bujqësore. Shqipëria tashmë ka një vëmendje shumë të madhe tek zhvillimi bujqësor i vendit, pasi është mbi 20% e GDP-s dhe nga ana tjetër kemi arritur mbi 500 milion lek euro eksporte. Kështu që të gjitha këto na bëjnë të mirë kuptohemi me njëri tjetrin dhe patjetër infrastruktura është ajo që mban peshën më të madhe në buxhetin e shtetit, por nga ana tjetër projektet e mëdha tashmë janë adresuar. Ajo çka ne duhet bëjmë duke ju referuar dhe FMN-s, nuk duhet krijojmë borxh të prapambetura, kështu që unë do të thoja që është një buxhet i cili i plotëson të gjitha kushtet për të çuar përpara projektet strategjike, për të hapur projekte të tjera të rëndësishme për vendin dhe për të kryer të gjitha operimet që duhen, siç janë çështjet e mirëmbajtjes rrugëve, apo siç është energjia, apo një sektor të cilin ne kemi vënë si prioritet, që është sektori mineral, për vitin 2024, kështu që unë besoj që pavarësisht që asnjëherë nuk plotësohen të gjitha kërkesat, nëse do të jemi eficient dhe nëse puna do të kryhet me efikasitet, sigurisht do të jetë një nga buxhetet më të mira që do kemi pasur, por duke pas parasysh që Shqipëria do të ndjej këtë vit një ndryshim shumë të madh për sa i përket nivelit të pagave. Dhe ne me të vërtetë qeveria duhet të jetë krenare për punën që ka bërë, pasi ka qenë një punë e vështirë në periudha krizash të vazhdueshme, duke nisur nga tërmeti, duke pasuar me pandeminë dhe më pas me krizën energjetike që pati një kosto shumë të madhe në buxhetin ton, por realisht ne mund të themi që jemi në një moment të qëndrueshëm ekonomik dhe zhvillimi ekonomik i vendit është i qartë, është i prekshëm nga të gjithë qytetarët dhe ajo çka pritet në të ardhmen, me të vërtetë është pozitive.